Parë kome qenë mes norës dhe vesës. Pastaj fitu. Mirë, mirë, ajto shumë. O, ku je? Apo ljudë, shak, ka bërë. Shtefice. Shtefka, shtefka. Shtefka. Po shkon me asë imë ropa? Shtipka! A, dit! Ves! Ves! O, vesu! Ama duhet në nëzete, e gjithë në regullin të njështë. Pani dhe që kjo është nëzimi? Qka menon, kur do të fitonë sot? Sot vesa. Jo, po menon kështu në përgjësi. Përgjësia? Ma e mirë. Ma e mirë a qëllë është? Po ka një katër kiqat mire. Lurë që po djelë more. Që e së po kiqat e vërtet. Finalistja shkon në Shqipni. Në hotelin Durrës. Dy marka i ka blinë në Bulgari. Qfar të kjo në kjyri? Dolat mire, më bajgjit. Qfar të kjo në marka 4? Qfar të katër marka një të fa? Që kjo komplet në gjithë marka? 3 të fa? Që kjo komplet? Komplet një zhët marka, mën. Kishë edhe në shumë sene. Në i kërë në qëllë, po me në i tre. Po dhe, shkona të. Dan lop tre. Ka kina dokument. Ku ta bëjt ta bëjt që është sibli. Ndë me të bëjt e të jasë në qëllë. Shtrejt. E, o fatan. Kur t'ja njësë? Ore brej kini top gjerë, qëtu? Una? Aha. Kur? Pa kuar? Ha? A përshet dikur dhe një? Më tërë qaj, qëtë. Ku? Qëfor është, qëfor të? Qëllë. Ku që atë janë? Qëllë. Qëllë. Qëllë përgjënë modë? E, po. Posh, Allahin. Ata demonstrit është një përrenë si të grotë. Hajt. Ja, ja. Hajt. Jo, jo, ma vre se jam marë të tyrë. Pëshirë. Njëzit si din të arktuhën. Jo, ne. Edhe letra lujnë. Qire hajria, që që ako hajria, e që këtë me kaldu. Rërë, o, e të një qëmë shefin ka mire. Ska. Kur ta këqyri me jo vjetru, loja. O, dit, ke me hup. Nashtë. Ke me hup kjes. Që tja kundër shtuarë. Kush? Kjo, kundër kjo. Kush e favorit? Ma ka. E, desa, ma ka. Ajo, mere keq mirë. Miroj të keq. Vic ky. Prit se piqy. Vic ky! A va të servaj një? Vita, qa të të tonë në ty? Futbol! Alla e së tukë. Gjartë gema. Dy diferenca. Po. Po njësoj, që shko njësat? Djeden, me mësë më përzi. Shkon mirë dikush me bjellë qëta topa. Moren, a kunder motrës. Po keq, po qes. Ta kom bo krytë si glavën. 35 mes.
E, vesy. Ka dole veç. Noz. U noz. Av, dhe, ne, capada. Oh. O zhit, që si ki marrë klavirin. Në kështë po pak zëmi. Për vesë. Vicky! A ki me fitu?